Përshëndetje shikues të Elson Riente, prap jemi këtu në sheshin e Prishtinës, ku jemi tu dasht me realizu prap një prank me telefon, kështu që veç shijojeni. Sot në sheshin e Prishtinës e kum bo një eksperiment krejt ndryshe. Edhe pak i rrezikshëm, kum lujt me telefonat e njerëzve. Ideja ka qenë shumë e thjeshtë, mi nal njerëzit edhe mi ju thonë shumë sinqerisht: "O vlla, s'kam internet në telefon, a muj me ta përdor telefonin veç me bo një telefonat?" E tash këtu fillon aventura. Njerëzit në Prishtinë zakonisht janë të mirë, të sjellshëm, po kur vjen puna te telefoni aty i sheh dy tipe njerëzish. Ata që ta japin pa mendu dy herë edhe ata që nuk kanë guxim. Edhe shumë prej tyre veç se ma ka dhënë telefonin. Po more urdhno, veç shpejt se kam punë, krejt me punë. Ose tjerë thojshin, s'kam bateri valla. E ata që më jepshin telefonin, unë i thësha borxhlin tem imagjinar edhe ju thësha, fillojsha me fol me za. Alo, ku je? Hajde, po shihmi sonte se do të me ta kthy borxhin. Jo, jo. Mos u bë marak, thirrëm qët numër. Disa kanë kesh, disa janë hutu, tepër funny me i pa reagimet e tyne, amo njoni, veç më ka afru dhe më ka thonë, qysh bre, i dhe thirrëm qët numër, o njerëzit e Prishtinës, për me e kanë shpirtin e mirë. Po ka njëherë edhe ata që nuk ta japin telefonin kanë reagime fantastike. Njoni më tha, jo, s'kam telefon, hajde, rren, hajde. 2025-ën s'ki telefon, lej këto fore. E dikush tjetër më tha, mu më ka skadu interneti edhe s'kam ofertë. Nejse, u dut prej meje, sigurt, po normal, s'ka pas faj. Kështu pra, kjo video është për me pa se sa të hapun janë qytetarët tonë, sa besim kanë edhe sa shpejt bëhen nervoz kur e kuptojnë që borxhet e mia imagjinare po futen në jetën e tyne. Qëndroni deri në fund video se reagimet janë tepër fire, fire, fire. Edhe ky eksperiment i sodit, mos harroni që jeta është e bukur, njerëzit janë qesharak, edhe gjithmonë kontrolloni dy herë para se m'ja dhon telefonin diku. Jo qëtë numër. Jo në qëtë numër, jo. Ha? Jo në qëtë numër, jo. Pse? Të dhe njëri thu jam mora një telefonin. Unë atë me bo, se më ka skadu interneti. Të cili se me shku, një a dy? Të në një shkoj. Faleminderit. Alo, hej, qa bone? Më falë se nuk mujta dje me fol me ty. Po, për qatë borxh de? A, Vallaj s'ko mujt. A mujna sonte mu po ka akshami? A ki ko? Po, ka qendra. Deri në sa jem punë te? Ani masi ta krym punën e mujna mu po. U kry. Ej, më falë se ta kum vanu për me qatë borxh, po. Ani, pra, hajtë shihmi sonte, thirrëm qitë numër. Që kjo numri jem, hajt, pra. Hajt, nimi. Jo në qëtë numër, jo. Ha? Jo në qëtë numër, jo. Pse? Pse, në qëtë numër? Po, më kallëzon ti mu tani? A më, Kallëzoj në ty? Ha? A s'më kallëzon a? Qysh me të kallëzu në ty? Ha? Qysh me të kallëzu në ty? Po i borxh i kam, po s'muj me ja dhonë. Thu ti njëri të thirrëm qëtë numër të zëtë. Mas pari. S'kam qysh me, s'kam qysh me asë. Të dhe njëri thu jam mora një telefonin. Të dhe njëri thu jam mora një telefonin. Ha? Të dhe njëri thu jam mora një telefonin. Prap me thira? Thirre. Hajt, për thire. Do hajtë po me mua? Alo. Se ti threj. Hej, kamera më shef, do. Që se kërë po ta po Se që do, kamera më shef, do. Sa frisha se e dita që e të gjëru. Ai.